Sot mure vendim qime ju dejtue krye parlamentares me nënshkrime deputet për seancë. Me qenë se dejtë nominim e ka PDK-ja, edhe mundësin me thirë seancën e ka Flora Brovina, ne po kërkojmë që thirët seanca, edhe parlamentit gjenë zhidin. A të ta vëtani një kandidat propozuar për PDK-s? Jo, ne kemi përcaktimin tonë për votë, për krye parlamentarin, nuk ka ndryshim, pra kem kërku që në bëhet seanca në fatin më shpejt kohën. A ka redizajnim të marrëveshjes në mes të blokut? Nuk kem pas bisedat të tila, marrëveshja në mes të blokut është zgjidhja, pengesa është që nuk po thirët seanca, pra nuk po thirët seanca e parlamentit, një kësysh nuk po shfrytëzohet të drejta në nominim. Edhe bazum këte, ne po kërkojmë që thirë qanca. Oshte pa kuptim, mos me umbaj qanca parlamentit, për më zgjedhë krye parlamentari në këtë kohë. Por nëse thirë qanca dhe votot kandidati për të kësë edhe zgjidhjen për shinin të venda të herat, do ta, a do të lëshoni petë, a votoni kryetarin nga për të këja dhe të shkohet në krimin e zikë? E dojta në nominim, është e tyre, e dojta në votë është e jona, ne votojmë basë për çaktimit tonë politikë, e dini përcaktimin tonë politik për krye parlamentarin, ndërsa bloku, jo vetëm që është unik, po është i vendosur me i dhonë ndryshimin vendit. Pra, shumica politike e krijuar në parlament me kaq mund, me kaq vështirësi, është e vendosur, në cilën do sakrificë me i dhonë ndryshimin vendit. Zotë Radine, si kryetari AK-s, a jemi, a mund të largoni nga pozicioni kandidaturës për kryeministër në rast se kjo kërkohet? Ekziston një kërkes politike e shumicës në parlamentin e venit për zotin Thaçi me lëshu rrugë, pra ndërtimit të institucioneve. Kjo është oferta jonë politike, oferta jonë ka para pa dhe përgjithësit për disa prej nesh, pra edhe qëndrojmë në atë ofertë. Pra nuk ka asë në kundje, asë diskutim, asë dilem, edhe nuk e shohim si pyetje me i dhanë përgjigje. Edhe, si pas jush, nuk ka vend për të ullur bashkë për një marrëveshje nëse si që aja që kërkohet për me undërtu institucionet e venit, si marrëveshje është arritë. Pra disa parti politike shqiptare, që përfaqësojnë deputet të zgjedhur me votë, kanë bërë marrëveshje dhe kanë arritë shumicën. Kjo është marrëveshje e nevojshme me kriju institucione. Marrëveshje tjetër do të ishte vetëm me kënaq apetitet e dikujt që se ka kuptuar se nuk e ka shumicën. Deri tani nuk kemi parë ndonjë plan se si do të qeverisni. Apo si do të ndoni pozitat, a është full dhe tash? Ne kemë pas diskutim herët në periudën e arritjes marveshës për përcaktimet tona qeverishe. Dije që është kun bas shtyllave, pra prim me rend dhe ligjë në vend, që po i mungoj shumë vendit, me zhvillim ekonomik edhe sektor të veqe veç. Nuk kemë bisedu për kuadrin ende, por të gjitha partit kanë kuadr, edhe Kosova ka kuadr që me mujtë me imbulu resort e vetë.